Specialistët për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Korçë në bashkëpunim me shërbimet e komisariatit të policisë Pogradec, policisë kufitare dhe policisë rrugore në vijim të operacionit policor Perimetri kanë bërë arrestimin e flagrancë të shtetasit VM, 53 vjeç, banues në Pogradec, i cili u kap në afërsi të fshatit Gurish të Maliq, duke transportuar me mjetin tip Volkswagen dy emigrantë paligjshëm, të cilëve ju kishte premtuar kalim drejt vendeve të Bashkimit Evropian kundrejt shpërblimit. Gjithashtu, nga shërbimet e komisariatit të policisë Pogradec, u bë arrestimin e flagrancë i shtetasit SO, 17 vjeç, banues në Tiranë, i cili u kap duke thyer masën e sigurisë, arrest në shtëpi të caktuar me vendimin e datës 30/5/2021 nga gjykata e re e gjyqësor Pogradec për veprën penale ndihmë për kalim të paligjshëm të kufijve kryer në bashkëpunim. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorive të rrethave gjyqësor Korçë Pogradec për veprime të mëtejshme.